Jeni mirë mëngjesi, mirë dita e mirë mbrëmë që të gjithë arembanë botës. Kjo video u bëra bukajt për të ajetur, sepse ka shumë ditë, shumë gazetarë, shumë në ashtë të kyre revistave, gazetave, portaleve, aman më thonë mua në nëjë një mendim për me në nërshimi këtu, ne më në një mendim për të koncertin të Goran Begovic që do vi në Korçë. Gjusë me kanë këtyrë përgjishë, gjusë me jo, po në e shuaj këtë koncert Babaj dhe Lopa, shtonë juve. Më shumë po e bej këtë video, sepse aty në Doganë, kaluam e nga ishme një dasmë në kërullushme, mbram, dhe erë në jashtarë, që janë gjithë rakoma. Po nga lodhe, nga këto të gjonti, thashaj të reaguje dhe unë. Po të temën është Babaj dhe Lopa, këtë më vim. Ishte një dukan Maqedonas edhe Shqiptarë, flisin Shqipa ta. E tha, kur morëm ato vullat gjera aty, kontrolin. Mërë tha, qarë me një nketi për këtë, thamë. Për këtë koncertin, thamë. E më thashë. Fajt me dukan Shqiptarë dhe këta një loj. Hej, është ta një shpia nga një pashet të mirë, që janë ti, po së më zë gjumi, duke të tja për shë... Për gjithë, kam e në nushke në një këtu. Kjo po, shqetja, një këto, që moru nga dasma. Edhe pse që u e këtë Babaj dhe Lopa. Ju kanë edhe një lopë në rrugë, të gjithë, e kanë zirë në rrugë. E ja ben mu Lopa, edhe tërë revoltojë të rritë, që janë ti... Kushe njësa gëzojnë ata që kanë edhur këtë lopën edhe janë repoltuar se të gjithë. Asë njeris me kuja këta analizit e këture gjarave, kupton të ishtë analizojnë. Kjo është i flakë shumë e madhe. Dhe hëtë dalë fili, këta tani po meren me lopën. Unë nuk jam asë një racist i muzikës. A e është një artist shumë i madhë, mbarë botëror. Realisht kam parë një film, kam qarë që ka fillim i dërvu me muzikën e ti. Eshtë artist në barë botëror. Por, në aspektit konkret, pse duhet vitë këndoja i në kjo fejtë që të betë që gjithë kjo gurgule. Shpo betë. Shikoj sa artist tjerë, edhe thonë, që ju lutem bashkisë, apo kryetarit bashkisë, të anulloj eventin. E diku që është kryetarë bashkisë një mikën tonë, një djallëkim. Rashka, sot i rashka ka ime. Që të kërkoj një historitë vërtetë. Në pandemi, se ju vetë të ti nëzirëni me dhunë në këto fjallet, mendimi jo mendimi, janë të gjojnë mendimin tim. Ishte pandemija, tani është petë para 6 muesh. Edhe i vajtë me në këti, sot i rashe në zyrë. Ishte që vajtë me disa bashkit tjera, meni me koncerte në lagjesh. Edhe i kërkuam 1 milion lek për 8 familje. Për 8 familje. Na mbajti aty në apritim në zyrën e tia, në bashkije kosh për e flasa, mirë, e ndërpripsi nuk ditë gjenjeje. Mirë? Se duhet të nëzini fjallet me darë, dangë, dangë, dhe e të jathem atërë. Për këto, që po bëndë, po reagoni ju e të. Na mbajt një orë aty, në ashtë rrasme, a tre këshiltarë, këna që më pim, maruam edhe projektin, në në ilaqë të kënojmë 1 milion lek të vjetra. E të ishim shumë për qefneve, edhe të riskonim edhe njëra të gjemë. Mas, do t'i shkrua e tha për këte, na dërgon një citim, që këtu dhe në Istanbul të gjatë, e na shpegovi për bugjetin e bashkis. Më vjen kesh vezë të mi, tha e këshu, imaginonë në gjo bashki tjetër, dy artist, të më dhejnë për 1 milion lek të vjetra, 8 familje. S'kam budget. E di qa kushton këj kuran për do vishë do vitë këtu? Zeni me mend vetë, do vitë këndoj live, e 30 vetë në orkestr, vetë, a ju ka gjithë gjithë botën, ka bërë, e shumë i fanshëm. Ku e gjithë i rashë ka budgetin? Po thirin e o mendit, kërkoni bashkisë. Qa në lojë, po kjo është bërë me urdhërë, nga lartë, nga babaje juaj, jo babajim. Se unë kanë babaronë, akome s'kanë thanë e janë njëri baba. Mi, babaj juaj ka dhenë urdhërë. Juve, i kërkoni rashkës, anë lojë koncertin. Hej, mblideni, aptu kaptu me, qa po bëngë dhe. Do t'a bejë koncertin, ka të themu që janë një kokën atit gjatit. Se qëfar shqijet, ku janë këta analizët që të diskutojnë se qëfar shqijet, mirë? Në kjo që, do të abeja jo dhe të tërgoj edhe dhunën,
edhe shtetin policor, e tëra, do verë një ushtar, një nga këta juve që do dërgoni, vare që i thonë ata lartë, edhe ishi të tyruar të vejtë qërë, këton? Qa që themë unë juve? Juve merin me lopën, në këtë rast, është, kjo artisti madhë, që e të lopa, këptono? E dhe bërë mu e tërkona ju, baba ju e të edhe termeren me mu, bepse beri mu lopa, thoni, të qënë? Po qarë të themë mu, qarë të themë, qarë do një juve gazetarë, ty ja punë, me ndimin dimë, të mere me lopët, ha? Sa po jetë e lodhë, ka punë nga dasë me mreku dhushme, së mëse qumim, pa e shqyrë të ushjenë që i nanushen, nanush kënë ti me këto, qupka? Hare, këthejnë që kokën, përshnetin që këta. Po qartë të bejë unë i shetja. Shati digjet e dinjëve, kryet. Po, pse duhet ndodhë kjo këtë? Jam totalisht dakord me gjithë juve. Sepse, pse duhet vijë një sërë, si do mos kjo, muzika e këti ka inspiruar shumë me që kanë gjohar unë, luftën. Kanë rarë vlezën e tanë, Kosovë, po, i kanë rarë, i kanë përdunuar, i kanë zhdukur. Pse duhet vijë kjo? Atere, a është lopa kjo që juve diskutoni tani mozija, në loj bashkje e kosht tani veraqka, tani në loj koncertin. Mosu meni me lopën, shikoni se shfar shqiet mrapa kësaj. Skene, kot, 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 babaj dhe lopa. Edhe ne delet pasaj që meri për një mjë, për qartë të thema, juroj një ditë mbash të gjitha, të kini shëndet, e vesh të mirë. Dhe shiko këtë t'i ore i gjatë, unë e dishtë t'a shiko shtë t'i. Po amon ose pash një sapovinja këtu, pash një video të gjëno. Kovi, një këgëtar, të pakën do vime 30 orkesë artisti ma, po dërorë, gjënë ti, do vime 30 ope muzikë. Hedi duke apër to se shikoj edhe këto, këto Instagram ra gjatë, Facebook ra të tërë, të një ndinjuar, të se po vjen Goran Bengovic, me orkesë, një artë. Kur me del një më në qikë me poshë, që jemi kemi shkë Po pak shu, pak to si që ka mundësion ti. Hede pashja 500 vjen, aaa, jabene në lërinë, këngëtare. Mra pak se vetë një disk, një disk o disk shu, rumbullak që gënjen. Unë nuk e mbajgjinoj do të që të gënjen fëmijit e mi me muzikë. Shikon jo këto. Ndaloj e këto tjo, kovi. Ndaloj e se në dhanë datën, dhe kutoj të edukojt fëmija i me ta gënjen e shqivimi vetë mi vëmë në botë. Që vëmë diskun edhe dalim e këndojmë edhe shkëndojmë. Ullerasim, apo nëzirim ato, ato mama, e diti ato, shalët, si thonë, pa, do të varip donat të të. Edhe gjenjën popullën. Kovi, e diti që më dëgjonë, më ndoti mu, ndo. Po miro bëndi, e fëti shashkë, jo tërë, shkoj pa shashkë. Kështë e djane nga nga tjetë, që qarë bombe e lëqonë ti, dëgjonë ti jo. Shëndetet mirat gjenjë që të gjithë. Edhe, analizoni, Pse për ndodhë kjo gjë, jo për... Mosë meni me lopën. Muja për lopa. Respekt, shëndet, për të gjithë. Nga Endri Prift, i vërtetë.